Yes, unë këtë veprimin që veri s'ka quri të Beogradet edhe kjo e kanë konvenue. Tash Serbia para faktorit ndërkombëtar dhe le mirë, se ne jemi kënë duke diskutuar draft marveshen, ndërsa ata që për e pengojnë në marveshe, jonë Kosova edhe leadershipi i Kosovës. Ne nuk qojmë ujë në kazanë të Serbisë dhe e kemi thonë edhe po e potencojmë saher që është në pytje Kosova-Serbia, na jemi në Kosovë dhe kemi dëshmu edhe jemi ushtarë të Kosovës edhe kemi me qenë ushtarë të Kosovës, po këve prim që ka bo qeveria duhet me kuptu edhe opinioni gjërë, ka bo gabim sepse ka marë një veprim pa përkraje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe na ka prunë situatën e të cilën është Kosova.